Përshëndetje, mirëmëngjesi shikues të dashur të Radio Televizionit të Kosovës. Mirë se po takojmë sot në këtë ditë të diel e po atë ju më herët ke promaja e shfaqjes nga trupat e baletit të Kosovës, premierës Sister. Të në studio sot me mua janë Krishnik Musolli dhe Fatmir Smanaj. Mirë se erdhët. Ajo o thash emrat mirë odje. Smanaj, pak të kë nga tru. Qa kom nga tru, Krishnik? Smanaj. Smanaj, okej. Okay. Mirë se jirë dhe fatë mirë smoni. Ishte një premierë cilën e realizuat para disa dite, një emër shumë i bukur i shfaqës, po speciale e kësa i shfaqës që është realizuar për herë të parë pa praninë e profesorit cili veç ka qenë shumë vite me juve, Krishnik. Është, dhe më thonë, premiera parë që është realizu pas ndarës nga jeta të profesorit Ahmed Brahimaj, që një kësësh ka qenë drejtori baletit në dartë Kosovës. Ishte një humbje shumë e madhe për ne si balerin, sepse kishim një lidhje shumë të afërt me të dhe trajtonim si baba, se cili prej nesh, sepse ne e mi rritë dhe si familje komplet. Edhe dyta, si vështirësi ka qenë edhe shkaku i pandemisë, që në këto kushtet të mbash edhe maska, edhe orari kufizum i lëvizës që është dosh mi ngjesh shumë provat me zvete, por në fund-fundit ja kemi dalë që tjetë një premier shumë me sukses dhe shpresoj që do të vazhdoj të reprizohet dhe shumë herë të tjera. Okej, si ishte pritja me qenë se kufizimet, masat, publiku, sigurisht numri ka qenë shumë i kufizuar? Po, kemi pas diko 90 ulëse të lira për publikun edhe premiera gjithmonë janë me ftesa paka shumë, por në këtë herë kemi qenë të detyruar të reduktojmë njerës teftumë, mirë po prapë se prapë ka pas interesim të madhë, edhe në dy repriza tjera që i kemi pas, me datën 4 dhe datën 10, pas taj do të kemi edhe me datën 24 djetorë për të mbyllë këtë vetë artistik. Të flasim pak për shfaqën, Fatmir, qka kishtë kjo shfaqë, diqka të veçantë, emri, ishte shumë i bukur? Pikrisht kjo shfaqë që shëta dhe një ki dedikohet të ndjerit, profesorit ton Ahmed Brahimaj. Për në gjithë ne balerin ka qenë i shfaqën me plët emocion, edhe për koreograf, duke pas pastyrsh që Mehmet Balkan dhe Lale Balkan kanë qenë një që te për të vjetër të profesorit. Për gjithë balerin ka qenë një emocion i veçant edhe rikëtimi, pra duke pas pastyrsh që kemi pauzu një kohë të gjatë me faza shkaku i pandemisë. Gjithë të kam bëtë vetën që të tjenë emocionet shumëta, po në përgjithësim përfundoj me sukses. Si ishin komentet në fond, pa tjetër që është vrejtur mungesa e të ndjerit, tashmë me qenë se cekët e jo shumë mirë, kishte qenë shumë i afërt me të gjithë, unë edhe pse nuk kam pasur knacin të anjën nga afër, mundësin që të anjën nga afër, po nga rethi, shëqëria, gjithë ata që e njeni ne konsiderojnë si baba dytë, Krishnik. Është shumë e vërtet me këndët që i karo shumë e sakt. Ka pas fat që i ka bo të në këta njerës për veti, që ka bo këtë lidhe me ne si balerin dhe si fmit e ti, edhe me thonë realitetin që ma shumë i këtë nga ka kushtu vëmendje dhe ku ne, së sa fetë familjesëve. Kështë që për ato ne jemi bërgjli të rjetën, sepse nuk mundim ja u këthy në asë një formë ato që ka bo për institucionin tonë, baletin të artë Kosovës. Por shfaqja që a kishtë edhe emocione shumë të mdha, sepse njerës që vinin të ashenin si në reprizë të parë ose në premier, ata dhe shkaku i muzikës edhe njëjarës në shfaqje që përfundon me një lojtë tragedie, edhe që i dedikohet vetë Ahmed Brahimaj, ka pas një dhimbje të fejlë të si cili prej pjestarve të audiencës që kanë ardhë edhe kanë përjetu shumë shumë rënë. Shikuesit të keni të regull, njerës që vinë zakonisht që i përcjellin shfaqet. Po, kemi një... Sa ko mundur të asho në rjetës sociale, zakonisht publiku është plat. Po, ka ndodhe dhe me shtu dhe ka rikë shtes anësh, që mi ratu gjitha ta të interesum, por edhe në këto masat që me numër të limitun të audiencës, prapë se prapë, edhe pse ka rrezik ndoshta që të vinë hapësirat mbyllura, nuk po ezitojnë dhe po janë gjithmonë me ne. Po, koreografët i keni të huaj. Ta shëso vite, si ju duket atyre baleti, ju si artista besa, se nuk është puna vetëm në valzim, e kene në pjesë shfaqës, mimikat, i përcjene, si ju duket atyre baleti shqiptar, kosovar? A do me komentu? Ja, vlen të kësot që gjitho koreograf që vjen për e rëtë parë, i bëjmë për shtypje shumë se ju duket që jemi si familje.
diçka që nuk e shohin në për trupa tjera vëtrore. Kjo ka qenë, me të thonë, mesajji që i kena marrë zakonisht për shumicës koreografë. Po, ti je balerin në Kosovë, qëfar ndjeni o Kreshnik, vlerësohet mjaftushëm sa dohet? Me full realitet, apo me shtramu ja, të lutë na realitet. Na është, ju bëni artë. Po, ne bëjmë artë, mirë po nuk vlerësohet sa dohet, as nga institucionet për kace, as nga njerës për gjithësi. Por, ne vazhdojmë të punojmë, edhe pse kushtet tona në salë, në zhveshtore, në të komplet teatri janë mizerje. Kështu, e dim këta se kemi përsërit në gjithdo intervjis, gjithdo store televizive, në gjithdo intervjis me gazet, edhe dijet mua se çfarë kushte ka Baleti Kombëtar i Kosovës që e ushtron veprimtarinë në podrumin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, që nuk ka aerose, as ventilim, as ndriçim natyral, as hapësirë, as kurgjë. Mirë po ne nuk ndalemi, edhe kjo është merit e profesorit Ahmed Brahimaj, që ka qenë gjithmonë një formule e tij që nëse ne i presim kushtet, kemi më plak se ky profesion është një profesion që nuk e ki shumë gat, më thonë 42-3, 45 në shta dush me përfundu, sepse është aktivitet fizik edhe nuk të përgjigjë trupi njëjtë si kur në këtë moshë që jemi aktualisht. Mirë po, me këtë formule ne kemi arritë që të realizojmë përmi 50 premiera që nga vitë 2001 deri më tash, edhe me bashkëpunu me koreograf prej më shumë se 25 vendeve ndryshme të botës, edhe me emrat e tyre që mund të krenohemi dhe kemi privilegj që kemi bashkëpunu sepse janë emra botërorë. Po Fatmir, sa është, më stem fitim prorës, po jo si djem të ri, a e keni ndo një pun tjetër, cilën do të pa tjetër të mboni, apo jeni okej me pagesat që ju bohen trupës së baletës kombëtare? Personalisht nuk është bëj pun dytë, po shumica prej kolegëve, po, kanë edhe kurse ose diçka, të e pas pasysh që arti këtu këtë e dinë që nuk paguhet shumë, është keqë për të tonë, po kjo është vërtetë. Po ne kjo vullnet, kjo dëshirë për të qenë skenë, për të ofruar Kosovës, artë, nga e mërëni, me qenë se kushtet i keni të këqia, pagesa nuk janë për të, them, për të kaluar një mua, ju si tri, ku e mërëni këtë vullnet? Kjo është si pikë fillimtare është që ne si familje që jemi rritë komplet, prej moshës shumë tre, edhe profesori Ahmed që ka qenë aty si prindi dytë, edhe kjo formula që nuk bënë më nalë dhe i sa t'i presim kushtet, edhe dashuria ma dhe për profesionin, mi bo këto komplet bashk, është kjo gjendje që e kemi momentalisht, që ne nuk ndalim dhe nuk dërzohemi. Mirë po është e kundërta që shumë prej institucioneve që duhet merën me ne, sepse ne jemi në nëmbrellë në Ministrisë Kulturës, ndoshta e keq kuptojnë këtë heshtjen tonë dhe këtë punë në madhe që e bojmë po në ato kushte, që ndoshta ne nuk meritojmë më mirë. Mirë po nëse na veç shkojmë pak ma largë në Maqedoni, ose në Shqipëri, ose në Bulgari, ose gjithkon për te i Kosovës, e shojmë qëfar kushte shumë atë mira i kanë në salë, në skenë, në kështu me radhë. Mirë po, nuk mund të them një përgjigje konkrete se pse bojmë është thjesht dashuria që kemë. Ju jeni rritë aty, përmend dhe vitin 2001, po flasim para 19 viteve. Po, unë e përvejtë që nga vitin 2005 jemi aty, gjenerata parë që është prej 2001, edhe kanë do tani ko pas ko e më ushtu numri. Okej, po a keni mendua ndo njerë të shkon jashtë Kosovës për ta ushtruar këtë profesion? Kanë do shpesh që kemi ushtu, po prej vitin 2018 shkaku i mos marveshës me Ministrin e Kulturës kisha me qujt, jo me ditet, jo se është diçka për të theksuar që duhet me bo planin. Sigurisht ankesa, s'ka budget, s'ka budget, s'ka budget. Se këto është se në shkën me plan, për shumë duhet me i kalëzu, me i paraprim, me ditjeve, gjitha pagesave tjera, kështu që për 2018-ës nuk ka ndohë që kemi shku me në festival, për post në Maqedoninë. Ok, po kjo fryma e pandemi, si ndikojte jo si balerën? Ka pas një ndikim shumë negativ, mirë po pas 7 muajve që kemi fillu me ushtrime dhe prova dhe repriza shfaqeve, muaj me thonë që i kemi befasu për të mirë komplet audiencën edhe opinionin publik, se me qëfar nivelli jemi rikthy me premierën në shfaqe sister, sepse mund personalisht nuk e kumprit që mund të kthejmë në atë nivel pas asoj pauze gjatë. Pse se baleti është një artë fizikë, që kërkon punë çdo ditë, edhe me qenë shumë në formë, edhe me sakrifiku shumë prej vetës, që me mri atë nivellin e duhur artistik dhe teknik. Por, për fatë mirë, ne aq me entuziasmë dhe vullnet të fortë që kemi fillu në prej fundit... Duke ditur e dedikimin e shfaqës. Prej fund të muajit shtator, me 28, kër kemi fillu me ushtrime, jemi
mobilizu, si të themi, kështu shumë, që të arrim një sukses që e kemi pasur ma herët, që mos të bimë në natë nivel. Me qenë se numri ka qenë i kufizuar, ju mungon të publiku, apo e keni të shkëputur atë pjesë gjatë realizimit të asoj shfoqe? Normal, është ndjenjë në veçantë, mundet edhe Fatmiri me shprej opinion në vetë, por është ndjenjë në veçantë kur e shep që është plët sala, sepse ne punojmë për atë moment. Që do arturkitja publikut është shpërblim ma i madhë që mund të amarim ne, edhe nam ja përqu energjin e roleve tonë. So, mirë që dikosh për kundër kushteve në Kosovë, vazhdojnë në siel artë, në abjen diçka të re, gjenrat aftë të reja për me po diçka të bukur në skenë, në artin e Kosovës, po fmit, interesimi i fmive, sigurisht keni në familje, keni në rreth, soj kanë interesim, sidomos tash jemi mësuar, zakonisht i shojmë balerina në shumë kurset të ndryshme, po balerin? Është për të ardhë të keqë nuk ekziston në shkolla e baletit, edhe prindrit pra duhet të dërgojnë fmit në përkurset të ndryshme, të cilët prapë se prapë kolegët tonë i kanë. I bojnë. Po shpresojmë që është në kohë shumë shpejt, të hapet dhe të rritë të mbidohet në shkolla e ullët e baletit, ku pastaj prindrit e kanë mundësi që të dërgojnë fmit edhe të avansohen gradualisht ashtu qysh është në kretë botën. E jo në përkurset private, e pastaj në teater është. Ne, kur ke filluar, je para gjukuar do njëherë, pse balerin edhe djallë? Këtë pyti e këtë. Se une, për diri sa pisho në përkurse, zakonisht pësho vajza, duke ushtruar. Êshtë një opinion, nuk më e me gjyku qëfar opinioni është, po është nashta jo i mirë, që njerës menojnë që nuk është për moshu këtë profesion, po është komplet e kondër ta se nuk ka kur gjëtë keqen e se merë është me këtë profesion. Bile-bile është shumë pozitive, se mund është me të regu edhe forcën si moshkum, se aty ka shumë shambull, ta është që duhet njerëzë një avobo me shambull ilustrativ, shumë ka ngritje të partnereve, ka mbajtje tyre, ka pjesë shumë të fështira teknikisht që vetë moshkut mund të realizojnë, kështë që ka si për femra, si për moshkuj, ka apsirë një aftushme mirë, po ende nuk kanë arrit me kuptu që është profesion për të dy gjinit, për fatë keqë. Po, e keni pasur ndo njerë penges, prej familjarëve, se dykojnë a mjë thonë mazë, le këtë punë, sësë është për ty. Jo, asë njerë. Familjarët kanë që iniciatorë që të të mbojnë këtë përse. Sa mirë, mirë shumë, po, ju si balerin, cilën moshe preferoni për të filluar baletin, të më për një fëmi? Për duhet filluar që ka mosha shumë e redë, më dhamë 6 vjetë ndoshta. Ne kemi pas fatin që të vizitojmë shkollën e baletit që është në kadrë të operës e baletit Parisit, që e ka një tradit të 50 vjeqare. Edhe aty është një sistem si në ushtri, mund të them kështu, që fëmit hinë aty dhe jetojnë gjatë tërkos, ndoshtë ta njerë në mujtë ose dyja në mujtë shkojnë në për familjit e tyre, mirë për gjatë tërkos shkollohen, jënë dy shkolla paralele, o shkollë normale, si që është në të natë, është o shkolla speciale baletit, mi pa ato salat, mi pa qëfar kusht, aty është me demoralizu komplet. Me lumë. Nëse fillon në atë mosh, është shumë ma letë dhe mi mri, sepse normal që du të më fërpësu trupi për këtë profesion. Mirë shumë. Plane tjera, shfaqe tjera, repriza sigurisht janë duke u dhënë akoma. Po, kemi dhe më thonë që mund të fatmiri. Tjetër është me datën 17 shfaqa Excel, e punuar nga koreografi shqiptar Eno Peqi, që vepran në Austri. Datën e njerën falë se nuk... 17. Me të 17 në këti muaj, ok, perfekt. Se dhe me datë 24, përsëri repriza e shfaqës Sisters, pas taj në janar, besej që do të bërë programin. Ok, ku mundër mi përcjel, zakonisht shikuesit cilët janë të interesu mi përcjel shfaqës? Në Teatrin Kombëtar të Kosovës, gjithmonë, ose mund të informohen në faqën zyrtare në Facebook, Baletin Kombëtar i Kosovës, aty gjithë dhe ripostojmë materialet edhe informatat e nevojshme. Perfekt, jam falemderit shumë për kohën, ishte këna cilëgjëm të në studio, me shpresë që kushtet kanë mu regullu shumë ma shumë. Niki, vazhdimisht po qeshë, sigurisht prej zorit. Shumë prej zorit. Përsërit, këto përsërit. Na, jemi të përpëndu dati karierën, të shpresu. Po besoj që në momentin që keni më bua dhe ju profesora, kanë me ndryshu kushtet, kanë marrë kushtet shumë atë mira për fëmi tonë, cilët gjenrata të reja. Shpresojmë që shumë shpejt do të bëtë diçka në atë drejtim. Falënderit shumë e njerë. Falënderit. Mirë të dashur, kur jemi te baleti, kolegja jonë Saranda Vraniqi ka përgatitur një storje mjaft interesante me balerinat e vogla, e shohim pastaj kthehemi në studio.
Mësueset e baletit në studion Magic Ballerina, Ylka Regja dhe Ylberina Hysaj, e themeluan atë në vitin 2011. Pasi që kanë krye shkollën e baletit, ato vendosën që kjo t'ju kthehet në profesion. Me studion e tyre kanë marrë pjesë në aktivitete dhe shfaqe të ndryshme. Për mësueset nuk është e vështirë ta bartin përvojën shumë vjeçare të tyre tek fëmijët dhe se e vetmja predispozit për fëmijun që të hynë në balet është të ketë dëshirë të vallëzoj. Tregam që sa vite mirësh me balet? Që 4. Kusht ka pru këtu, kusht ka njoftu me baletin? Mun ka pëlqy baletin kur këm qenë shumë e vogël. Mandej babi ka pas dëshirë që unë me vazhdu atë karrierë edhe më ka pru në balet. A je e kënaqur me këtë studio, me këtë studio të baletit? Po, është shumë e bukur. Tregom si të bënë të ndihesh baleti? Ndina shumë mirë dhe kur i kam dalë një të keqen në vend, mund largohet, vinë mendimet e mira. A të pengon ko për shamu për shkollë ose për detyra ose diçka ndërhyn në ko, apo je e kënaqur me gjitha, i arrin të gjitha? Unë i arrit të gjitha, jam shumë e kënaqur edhe shkollën e bëj, por edhe baletin. A do ta kesh profesion baletin? Po, do ta kem. Stina, a e don baletin të regëm? Po. Sa e don të regëm? Shumë. Sa shumë? Qëka? Jo, që shtem. Të regëm, ku i ki marrë që të fustan të bukur? Ma kem në që janë e ditëm. E të regëm, a ki qef me pa shfaqet baletin? Po. Kja dhe ki me vazhdu me anë balet? Riga, të regëm, cëllën klasje? Të pestën. Qësa je këtu në balet? Qësa mirësh me balet? Unë mire me balet që 5 vite. 5 vite, oke. A ki marrë pjesë në një shfaqe? Po, shumë. Nuk, muj nuk më kujtohen sa. Sa shumë, oke. A të regëm, qysh ki vendos me umarë me balet? Prind kam pru, apo ti vetë ki shfaqë dëshirë? Jo, kur kom qenë ma e vogël, kom pas shumë dëshirë më ardhë në balet, edhe pastaj mami më ka po edhe më ka pru këtë në balet. Tregom, sa e do në baletin? E du shumë. Apo, që sa ki ardhë këtu, që sa vjen këtu në balet? Që 3 vjetë. 3 vjetë? Oke, e sa vjetë i ki? I kam 7. Mashallah. Tregom, a ki fillu edhe në shkollë më shku? Që në shkollë. Po, jam klasën e dytë. Okej. Edhe tregom tash, a ki pa shfaqet baletit më herët apo jo? Jo. Jo, hala s'ki pa. E qysh pra tu ka shfaq dëshira apo dashnia ndaj baletit? Së më kujtohet. Veç e dënë shumë, apo? Edhe a ki me vazhdu hala me uman me balet? Po. Faleminderit. A të pëlqen baleti ty? Po. A do në shumë, tregom. Po. Apo? E kusht ka pru në balet? Më ka fan hola, së të nuk jam ka mamë, të më ka fan, e më të më që në balet e ku më fan pu. Oke, e mas ne, kur të ka pru herën e parë, qështu ka dok? Ka dok se kërë më konë ljarg. Ljarg? Pse ljarg, tregom? Sipsa. Po, a e dashuru që atër kur t'ka pru për e t'par, tash e prej atjershit e dana, po? Po. Tash, Ylka edhe Ylberina, si kanë qenë fillimet e juja? Cëla dëmi? Fillimet tona kanë qenë si dy vajza të reja, me ambicjet madhe, edhe sa po kishëm ati den edhe andrën ton, të cilën e bënëm realitet dhe hapëm studion e baletit Magic Ballerina dhe kishëm për qëllim që ta tjetë, sikur se dhe emri, diçka magjike, si për ne ashtu dhe për fëmijët. Dhe tani u bën shumë vite që kemi studion, se cili vetë ka të mirat e veta, sfidat e veta, zdo mos kjo viti fundit me të cilën jemi përbal si kur gjithë me pandemin, por që përshpresojmë për ditë më të mira, si për studion tonë, ashtu dhe për gjithë populatën. Cilat janë moshat, mosh grupet që ju i merrni këtu në balet? Atëherë, moshat që fillojnë në balet këtu të Magic Ballerina janë nga 3 deri në 12-13 vjeqarë.
Është mirë për fëmijët soma në moshë soma të hershme të fillojmë, ndoshta nga viti 2021 fillojmë edhe me grupet më të vogla recital që quhen, ku janë në grupë moshat 2 deri në 3 vite e gjysëm, sepse për ta duhet një përkushtim më i shkurtër, i veçantë dhe orari duhet të jetë më i shkurtër për ndjekjen e hapave që ti mësojnë në bazë lojës, jo vetëm në ushtrime drejt për drejt klasike për arritje të muskujve dhe zgjatje të tyre. Dy herë në javë nga një orë mban ushtrimet e baletit në studion Magic Ballerina, ku është parashikuar që është mjaftueshme, pas të këtyre aktiviteteve fëmijët arrin me zhvillohen dhe krijojnë disiplinë, ku pastaj edhe shfaqet në skenë si dhe në programe të cilat kemi aktivitete gjatë viteve, tregojnë suksesin e tyre brenda kësaj periudhe. Po deshta me pyet për shfaqje për aktivitetet, tash i dani edhe aty grup moshat apo me siguri edhe sa marrin pjesë, sa keni bërë shfaqje, ku keni marrë pjesë? Shfaqjet tona tani janë që shumë vite edhe pa tjetër që mbost grupe cilat i kemi ne në si studio, ashtu paraqiten edhe në sken, grupi të vegjelve, pastaj grupi mosha pak më të rritura. Studio Baletit Magic Ballerina është prej vitit 2011, edhe ne se cilin vit kemi përgatit shfaqje për fëmi, zakonisht në fund vitit shkollor, në qershor, dhe paraqitjet e fëmive kanë qenë gjithmonë madhështore, paktën si pas opinioneve të publikut, edhe besoj që shfaqet i japin shumë motiv dhe është një qëllim për fëmijën që të arrinë sa më shumë, që të kemë paraqitje të tyre sa më të suksesshme në shfaqet tona në qershor që i mbajmë zakonisht. Kurse tani në fund vit kemi gjerimet e vitit 3, cilat janë mjaft magjike. Edhe mezi presim janë si ditët më të mira të vitit, edhe urojmë shumë që dalim sa më shumë me sukses. Të rëgëm një pak edhe për si kini fillu ju me umarë me balet, dhe të t'jo me studio, po si e një dashuru në balet? Atëherë, hapat e partë baletit i unë fillu në shkollën e mesme, në moshën 13 vjeqare, kur jam regjistruar në shkollën muzikës Prenk Jakova këtu në Prishtinë, në drejtimin balet, pas provimeve të cilat është dashur të jipë në fillim, dhe në shtator të vitit 2004, kam fillu ushtrimet në teatrin kombëtar me profesorin ndjerë tani më Ahmet Ibrahimaj. Kurse unë kam fillu 9 vjeqe, fillova kështu me atë ëndrën e si kur gjdo fëmi që tani au besoj shumë balerinave tona që e kanë, edhe shkova me fustan, e veshën, edhe do bëhem pa tjetër balerin dhe ashtu e vazhdova baletin. Dhe tani u bëhë vetë se profesion, njëherë ëndër, tani profesion. Tregom një kështu, a e frekventoni teatrin kombëtar, a shi qani shfaqet baletit aty, apo adhe a i qani edhe këto balerinat magjike, po ashtu me pa shfaqe? Po, do më thënë gjdo shfaqe që jepët si do mos në premier, jemi gjdo herë prezent në teatrin kombëtar, ku ndjeku me knatësi kolegët tonë, po ashtu organizojmë edhe me gjithë studion Magic Ballerina që i dërgojmë në shfaqe për t'i përcjellë shfaqet që shfaqen, përveç vitit të fundit që ka qenë pamundur të realizohet një aktivitet i tillë. Studio e baletit për fëmi Magic Ballerina gjindet në Prishtinë dhe është e hapur 2 herë në javë nga 1 orë në ditë. Tani do të dënim vetëm që falenderonim për vizitën e juaj në studion tonë Magic Ballerina, gjithashtu emisionin 2 ditë. Faleminderit shumë. Edhe ju e shumë faleminderit. Faleminderit dhe besoj shumë që këtyre fëmijëve mbrapa nesh ju keni dhënë edhe më shumë motiv edhe kënaqësi edhe ja u keni rritë ëndrën që me vazhdu tutje. Shumë faleminderit që keni ardhur te studio Magic Ballerina. Faleminderit edhe juve. Ju mua keni rritë dëshirën me u kthyn fëmijëri edhe prapë me ardhmë balet. Faleminderit.